Duke qenë sa është inspektor, apo kry inspektori në institucionit cili ka të bëj me shumë sekrete, edhe kemi vlerësuar që ndoshta më kontribut dhën se do tishte që ai mund të deklaroj më shlir para deputetëve apo antarëve të komisionit, kurse tek të tre intervistuar të par ishte dakordimit gjithve se paka shumë nuk ka ndo informat që do duhet të mbaj sekret në raport me qytetarët dhe mediat. Tash, jemi para përfundimit të intervistav, do thot, po shkojmë drejt asaj që të përmbushim planin të cilin e kemi pas që nga fillimi, besoj që shumë shpejt do thiren edhe personat apo zyrtarët e fundit për intervistim, dhe pastaj do të bëjmë vlerësimin e provave dhe përpilimin e raportit përfundimtar i cili do t'i dorëzohet mbledhjes asamblesë për vlerësim. Ende nuk është dërgu ftesat për të intervistuarit e ardhshëm, është një numër më i madhë sësa që realisht do t'i thrasim, me qenë se plani ka qenë më i gjërë dhe po vim duke i ngushtuar nevojat për informata shtesë. Ju e ishit dëshmitar edhe të intervistimit të sotëm. Mendoj që jemi duke orë deri tek informatat që puna duen. Nuk është qështja veç për të ditur, por qështja edhe për të dëshmuar një informat që ne mund të kemi apo mund mos të kemi. Me gjitha te mbetet deri në fund të intervistave dhe gjatë procesit të vlerësimit provave që kjo të saktësohet. Jo, realisht çfarë Ministri Infrastrukturës dëshmoi vetëm se konfirmon punën e institucioneve të Republikës sonë. Jemi në një kaos total përsa i takon bashkëpunimit mes dikasterëve të ndryshme, po sa qërisht kur jemi në një proces të identifikimit të shkeljeve. Ju e patë edhe vetë, se si ministri konfirmon që një ministri nuk i përgjigjet ministris tjetër, qoftë edhe me një shkrim zyrtar, nuk i përgjigjet aeroporti, nuk i përgjigjet Ministrisë të Infrastrukturës, për kundër se e ka autoritet. Do të thotë, vullneti i institucioneve veç e veç është që jo vetëm të hudhë topin tek institucioni tjetër, po edhe të fshih informatat nga njëri tjetëri. Kjo pastaj kulmon në atë se sa informata po japin komisionit hetimor për parlamentar për këtë rast. Kjo është një çështje që do të theksohet në raportin përfundimtar.